Bonjour mes élèves, aujourd'hui on a deux séances de français et dans la première on va travailler avec le super coin lecture. Alors on se trouve à la page 60. Pra, sot do marrim pjesën e mësimit super delf coin lecture dhe ndodhemi në faqen 60. Do lexojmë këtë materialin, dokumentin që na është dhënë dhe do t'i përgjigjemi pyetjeve. Atëherë na kërkohet li le document et répond aux questions. Lexo dokumentin dhe përgjigju pyetjeve. Shikojmë pak, bëhet fjalë për këtë tip biciklete me helik, e cila mund të jetë edhe një helikopter. Do ta shikojmë më poshtë se çfarë është. Notre magazine, alors, imagine ton vélo en 2046. Notre magazine vous présente le level 46. Imaginoni bicikletën e 2026. Bicikleta, gazeta jonë një prezanton bicikleta 46. Atëherë, quhet bicikleta 46 sepse mendohet se do të shfaqet në vitin 2026. Është një bicikletë e cila do të përdoret, do të shfaqet për herë të parë në 2026. E shohim pak se si do të jetë ajo. Extraordinaire, il y a aussi une option. E jashtëzakonshme ka gjithashtu me opsione, me zgjedhje, disa zgjedhje pra. Une bulle transparente pour aller dans l'eau. Il se transforme en sous-marin. Një sferë transparente për të shkuar në ujë. Ajo transformohet në ndece. Fjalët e reja këtu janë bulle, sferë dhe sous-marin, në ndece. Sous-marin e klasifikojmë tek mjetet e transportit. Une hélice pour voler, il se transforme en hélicoptère. Një helik për të fluturuar, ajo transformohet në helikopter. Pra, voler keni fluturoj dhe helikopter është helikopteri. Une version pour les enfants à partir de 8 ans pour accompagner leurs parents. Një version për fëmijët duke nisur nga mosha 8 vjeç për të shoqëruar prindërit e tyre. Pra është një mjet transporti për fëmijët. Shikojmë pak se point fort tani, pikat e forta. Son moteur à eau ne pollue pas et t'aide quand tu es fatigué. Motori me ujë nuk ndot dhe të ndihmon kur ti je i lodhur. Pra, është me motor gjithashtu dhe punon me ujë dhe jo me naftë apo me benzinë siç mund të punojnë motorët e tjerë. Son grand coffre à l'arrière pour mettre tes affaires de sport, son animal ou ton cartable. Atëre, bagazhi në pjesën e mbrapme për të vendosur gjërat e tua të sportit, kafshën tënde ose çantën tënde. Pra, bëhet fjalë për këtë pjesën këtu mbrapa, është bagazhi dhe ju ndihmon për të mbajtur sendet e juaja, gjërat e juaja. Pra, kemi dhe sans toi qui sort du coffre automatiquement quand il pleut. Çatia e tij e cila del nga bagazhi në mënyrë automatike kur bie shi. Pra bëhet fjalë për këtë mbulesën këtu, e cila është si formë çatie, themi, dhe shërben për të mbuluar personin kur bie shi. Un point faible, një pikë e dobët, il n'existe pas encore, nuk ekziston akoma. Atëherë, pasi ta shikoni edhe një herë dhe i përgjigjemi pyetjeve. Ce document est-il un dépliant pour un musée? Une affiche pour une exposition? Un article pour un vélo du futur? Pra, ky dokumenti është një fletpalosje për një muze? Jo. Një afish ose një poster për një ekspozit? Si që shikoni? Jo. Dhe un article pour un vélo du futur, një artikull për një bicikletë së ardhmes. Keni dhe bicikletën dhe e kuptojmë që është artikull nga fjala notre magazine, revista jon, pra është artikull i një reviste. Pra përgjigja saktë është treshje. Tek pika B kemi quels sont les points forts de ce vélo, cilat janë pikat e forta të kësaj biciklete. Atëherë, pikat e forta i keni të radhitura se point fort. Do mi shkruani edhe një herë në fletore. Ndërkohë, keni edhe super club.
Është një lojë të cilën mund ta luani me pjesëtarët e tjerë të familjes ose me shokët që i keni më afër. Është një loje mos u nxe, fillon tek depar dhe përfundon tek arkive. Do hidhni zarin dhe çfarëdo lloj numri që ju bie, do zhvendoseni dhe ju jep udhëzimet për çdo shkronjë, për çdo numër ka një pyetje ose një dënim. Për shembull, don quel pays se trouve Bruxelles? Në cilin shtet ndodhet Bruxelli? E dim të gjithë që ndodhet në Belgjik. Pra la réponse c'est en Belgique. Tu peux dire bonjour dans quelle langue? Ti mund të thuash mirëmëngjes në cilat gjuhë dhe i numëroni vetë. Pra, gjithashtu keni dhe këtë alternativën për të lozur në shtëpi me anë të një zari sheshbesh.